Rexhë Hyseni i Shushicës, ish konë burrë i mirë e i meçëm. E i vjen një musafir me aksham që aty pak para iftarit se ish konë qillu Ramazan. E kishin shtru sininë e pritshin iftarin, ai edhe musafiri pe vet, tha, Rexhë, tha, sa djem i ki, ky ja boni myhlet. Edhe musafiri u nal, s'foli mo. U bo iftari, hëngrën bukë, dhezën duhan, atëherë pja bën Rexha, tha, i kom, tha, 5 djem. A i ki, tha, të martum? Po, tha, 2 i kom të martum. A kanë fmi? Po, tha, kanë fmi. A atyne 3 tjerëve, a ju kin zonë nuse ala? He, tha Rexha, e disha, tha, ka hin e ka del, ti për qata të thash, tha, myhlet, se nuk nisën llafet 2 dakika para iftari.